Mesatarisht 19 milion euro në vetë shteti i Kosovës ndër vite ka shpenzuar për energjinë elektrike në pjesën veriore të vendit. E kësaj duket se po i vjen fundi. Furnizuesi ElectroSever tashmë ka përgjegjësinë për të regjistruar dhe identifikuar shtëpitë dhe bizneset që gjenden atje, proces që e ka nisur të enjtën. Betim Osmani, asamblist dhe banor në Mitrovicën Veriore, po thotë se të gjithë banorët tashmë janë të njoftuar për procesin. Zyrtarët e ElectroSeverit kanë dalë në teren, i kanë informuar qytetarët që 20 euro është fillon një lloj inkasimi nga janari i 2024-tës, për biznese është 25 euro. Deri sa të futet në sistem e gjithë infrastruktura tash që duhet edhe të ndrohen orat edhe të bëhen investimet të tjera. Që zyrtarët e ElectroSeverit kanë dalë në zonat të ndryshme në veri, janë njoftuar edhe policia e Kosovës. Në ndërkohë, një njoftim që kanë bërë ElectroSever, thuhet se nuk kanë hasur në rezistencë dhe se faturat e para do të llogaritë në bazë të shumës minimale. Në periudhën paraprake kemi numruar njësorët në mjediset serbe për të bërë një prerje të tërthor të situatës aktuale dhe kemi hasur në një mirë kuptim dhe në të vërtet një pritje mëse korekte të njerëzve tanë. Kur të mbarojmë këtë pjesë të punës në teren, mund të flasim për faturat e para, të cilat do të llogaritë në bazë të shumës minimale paushall. Nga marsi këtë viti, shtëpitë e banorëve të veriut të Kosovës do të marrin faturat e rrymës për energjinë shpenzuar. Kjo çështje u arrit pas negociatave të shumta që u bën nga liderët e Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut të Brukselit.